Jo, përshëndetje gjithve, unë jam Gafi dhe sot jenë rikthimin e video tjetër, cilën keni më që ditë vetë se qëfar video jam të bo. Jam të bo video PUBG Mobile, cilën Gafi nuk pe preferon hiq për momentin, po është arsyeja që pe luj, se ju vetë pe kërkoni prej Gafi të fillu me lujt. PUBG Mobile, është PUBG janë Steam për PC, tama për kompjuter, është PUBG Lite që... Edhe ajo është një, se kum provu, po thonë që është më e mirë se PUBG Mobile, po ju jeni mësu në telefon të lujt, edhe që ajo është, arsyeja që pelypni të Gafi me po PUBG Mobile. Kështu që Gafi ju ka bëjë qefin për me po video, po në talë ndoshta bëjnë edhe live stream. Një herë kena provu pak një gjysore kum lujt, edhe me njeri kum po lujnë e por, jetë tem kum lujt PUBG Mobile, lujnë e por i kum bo non killsa. Kështu që vazhdojmë tash me një solo, ta këqyr, ta shikojmë se Gafi a do mund ta fitoj këtë loj solo apo jo, ose kështu një Gafi se qëfar skill sa ka në PUBG Mobile është e dyta herë, do më thonë rada e dytë që ku me lujtë. Shkëm, vazhdojmë. Aero helikopteri ose aeroplani është të shku ka rëzhoki, shooting range, severni, hozot, Giorgio Poli, oh my god. Na, për me bo një lojtë mire, mune me shku nga t'ka. Gatka o një ven i vogël, po është shumë ven i mirë. Kena me provu me shku në Gatka, alo nuk jo mësu të mamë. Faktu në kom ditë shumë mirë me lutë PUBG në kompjuterën në Steam. Po nuk kom lutë tepër ama PUBG Mobile, s'kom lutë tepër dhe s'po di mirë me bo drop. Po, kohon që kena me lutë, ko ka mu mësu Gafi, hiq më stja unim. Po shkojna në Gatka, dhe qesim pike që aty, në Gatka. Edhe po vazhdojmë si të bohët këtu. Ajde, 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 ajde. Qështu presim na mu bo. Edhe gjithi, shkoj na këcem. Duhet ma uzin krete nëllt me mojt. Për me shku na në Gatka. Po, po. Hajt peqilim parashutën. O, zot. Qyre, në Gatka ku mdo është marrë, qyre ku ku marrë. Vesh këshurni, në ruins. What the fuck, man. Hajt përshkut të qëto... Qëto shpia të kuqe, me tjeremite të kuqe. Po vazhdojnë aty me bo loot. Shpresojmë që kena me pos loot mirë. Po zdia kena me ujt me shku deri atje, more. O, zot, qërë ku po boj. Ec, more. Nuk e di pse si e me mu. Kure di se sa du, kure di se sa mdojnë mu. Qëllas po bon drop në e kusht aty. Se aj mpret me Kalashnikov. O, first person. O bo bo, ta mo... Uuuu, tetik skop, oh my god. Qyre një arme, kena një qant me mujt me gjep. Me mujt me gjep, në fakt. Oh, nice. A di një sen qka otu më pëllqy qëto. Ta mori qëto, eh, mirë. Se më vynë të ajo. Holografi është për offer. Tetik skopi, zdi ty bas ku me shtim përdorim. Veç me pas në i farë. Na i farë vetë që qanta. Ta mori qantën. Eh, Tommy Gunnin e kom, po kjo sen. He, për qëtë qëtë M4-in ta marë. Okej, nice. Mujna të tik skopin mi a qitë. A, s'po bëj ka mi a qitë, ej. E pas kan hek edhe këtu, nice. Okej. M4 shit, ki mujt, ose M16 shit, ki mujt mi a qitë të tiksin, edhe ki mujt, të më thonë, baja gi mirë me lutë në to. Une, ku më thonë edhe në live, se që kjo M16 që është gjysë e snipit. Si kur me troka vë mëja, kjo gjysë e level 2. Ha? E pas nëmër level 2 shën qantën. Oh, që ku marë që shto? Veq pak. E pas në këto, që të pluma të me gonit, okej. Burst single, e këto me përdor që kjo snipo. Snipi fort është. Rethi ku është? O, në reth më rëkogëm, nejsa i bona lut më rëke qpijat. Paj, me siguri që i ka bo Gafi këtë lutë shpijat. Shkojnë a ka drejtimi i rethit. Fak, na në rreth jena more familjen veç. Me shku me bo lutë që këne. Na në rreth jena une përshkoj për njëki ato. Që e kom qitë këtë hamamin. Checkpointin. Na gjithë qysh me gjithë jem një pancirë. Se më qanë e kush me bo me mrok. Level 2. Skon. A e koma? Jo, bre se kom. Sve di, alo, bashkë ta mama e koma jo. Ja. 9 mm shka pluma ato kap.
Që i bona 40 plumat e 9 mm. Këto a kesh, kesh më do gotë. Kesh, kesh. Lesh, lesh, kush do lesh. Edhe sa vjeta janë gjollë mërë. Edhe gjatë dhe një persona janë gjollë. Koka loja, hot, hot. Hot summer, hot, hot water, hot people. Okej, shalë që to shpia si janë të bo me lut. Edhe pse helikopteri u konë aeroplani që këne i ka shku. Këtu o pak kogja, si larkë po ka mujtë marrë në i kushën koma, din. Zdip se zbona lutu në... Në i ka që knej. Në fakt, pëse zbona drop në maj... Ma ofër, diku ka rozhokja, diku ka njerës. Veç ashtu kisha tek me njerë. Te garantoj ato. Ashtu kena edhe Red Bull, a? Qeko... Oh my god, pancir, halos! Opa! Oh! Hahahaha. Hahahaha. Qe hel... Oh, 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 shka ka ti tërky? Si pas ka pas sen. Nese, kryesore ja mura qatë pancirin. A e po djem qysh eliminohet me njerë? Shka që kjo? Mini! Oh, bo, bo, je, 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 veç pak. Pekim, pe mori minin, qatë qysh mini është boba. Boba është mini. A ma djem që që kom një e i. Mëse kom dropin që tu mërë për mi kry. A e ka lëshu? Uff. Ljarë këvala koka. Me mujtë me qëtë tash. Opa. UMP a është e fort. Me majtë se ma se e kom mini rafal. Snipe. Desert Eagle kanë qitë, what? Se pas nga po, fakt si jam rjedhat PUBG që pas ka Desert Eagle. Deagle, Deagle Meagle, me marrë që të pancirin. Kjo, ashtu kështu e prish, no? Pe marrë qëto bile level nish, po është e ndreq në krejt. Red Zone has been start! Po blokot ka njerë djem. Loja s'osht e optimizume. Nejse s'ka faja, ashtu kështu. Loja nuk e optimizume kështu normal. Level 3 qont. Po sëm duhet level 3 bre. Zdip se ma muri. Muj me ndru prap po. Se adin level 3 qont a shiet shumë kushtrina. Veç ta mori level 2-shin. Qja pep pe merë. Së përdi që shmenal qëto auto. Nese, ma mirë auto se pi merë krejtë që ka vë duhet. Supresor? Kompensator? Wow! Kompensatori kësa, ja? M 16 qitë kompensatori jo ka qitë. Oh, nice! Qëtë sen e djeshta? Veç pak. Ti heki qëto? Tash jemi okej. Veç tja që si holon qësaj. Nice, sëm duhet X3-shi. Tash jemi në regull t'jam. Qëtëse, o, lazerin me shtja heki, se sispe për qëtët lazer. T'ja boj auto qëto. Edhe gjithë që këto për offer e kom, ku rrithi? Mi dis rrithi t'ja me i. Mo lutu në s'kom shka boj, vesh nëj, opa. GG. Shola veç s'po m'del nëj kusht tjetër me m'eliminu me njerë. Që dropi atje tu që tim t'kuq. 4x, nice, tjetër shka ka. It's sent leshit s'pata s'ky. O, edhe 3 minuta a reja po asijet. Po vjen, hyfa. Edhe sa vjeta e në gjallë më reja dhe 29, a? Unë e sa kill sa i kom 2. Upsi, zdupci! Dhe une si zdi shka jem të po, si kalli jem të ngajt në për livad. Nesa jo, adin... Sporime një ven me bo kempa, jo mirë është...
Po, dhe qështu ati njerëzit mundën me të prit të bo kemp edhe të mysin, top ta mori shpirtin, tani mos ka ku është bon reboot si kur në Fortnite. Edhe solo jam të luajt. Qa e personi që gnej ka artë, tash së po di, a e ka bo loot, po. Një pancir level 2 shbe bile, së din, level 2 sh një pancir, po më duhet të gjalli mirë. Gjalli mirë, në nonën në këtë fështirë. Skop, 10 skopa treshe. O, 2 shkoka. Mere, more. Veç pak. Qët drop pe boj, veç pak. Qëto muj mja qip. Nani ta shoh x2-shi që shukon. Paj. Holografi, redotin me pas, hala ma mirë është. A o redot që kjo? Holografi. Jom, hallo, mid dis disit redit jom djem. Mid dis disit. Miro është djem me redne për pem. Për shumë që se gjeni pem që shtu adin, është mirë mjë osilë që ose ju gjunë në kush me ditë të i ka po gjunë. Këtu ishe një e mire se kur po gjujke, kundërshtori po të aqit ke në map se ka o të gjujtë. Për mu orientu. Për shumë për ata që s'kanë dë gjuse, nuk mënën me ditë. Ta qëtë saksisht që aty ta bon. Së kom ty, jo, kom su pre juve, zdipse ju po ju të regoj. A tho shina qëtu në bush. Oh, i që po shina e. Pup gë mobile. Oh, pëse s'po hinë mëre. Oh, ma që pak. Që dhe këto jam gjasht ma qatë, ja marë plumat. Pancir level 2 bre, sun po gjoj. Zdi pse sun po gjoj bre. Valla djalli mirë jam une, po zdi pse s'po ma jep. Gatka. E, në gatka ku mdosht me këty që e erda në gatka. Vesh me lyp qëtu halon e luta në esem. Me bu lut halon, mos përna del në fer. Panciri level 2, këtëse. Vështë e marë energy drinka, gjasht copa i kam, shka po më duhen ma shumë. E ma mush qantën gjatë i palidhje. Ty besu një pi gjasht copa kur qysh. Hoppa. Qa ty të që e shpia është njën i djem. Qa ko? E dita. E pashë në fakt. Shka me bo ami, bo push. Në ka dyto është mundët me më qovë, alla. A i po bo në kemp. Se mos me bo edhe une. Unë i s'ka rejthi une. Ma mirë, shpo edhe pse kena ko 2 minuta, po nis n'ka rejthi. Ma mirë më konë rreth, ma sigur t'je. Fak nuk je sigur t'kërka këtu veç. Po hina në rreth atin. Për mi prit ata që vinë jashtë rrethi që janë. O, dhe në veta veç kokan. Opa. Qeq aty, e ju thash. A ju thash gjem që jo që aty? A i qeknej ka mërë, s'ka qare por qeknej. Une se gatoj ato, veç me pose. Dhe që kjo shpia ka dy t'kebre, në omë, po ka ka shku s'di. Hajde te, dilem dika. Ski ko. Rithi po vjen, po vjen rithi edhe një minut. Qe, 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 hajni, qe. Qe hajni. Hajde, hajde lokum, hajde që këni. Hajde, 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 hajde të qonë njerë. Ajde mëre. Mosu më thuj që u bo bush. Kur të vjen e kusht tjetër e non. Qeko. Hehehe.
Si e kon gjallë jaroni jam, jo. Kur s'menojnë që jom qica në isen. Se une e kum po ato që ato. E di qa qo që aty. Okej, okay, në rreth është kafi. Veq edhe 5 vita në kanë mitë. Bete të qitë në vazhdim se qa do ndodhë. A muj me pi një energy drinkun e njëherë? Me pi edhe një është mirë. Spo ti që me pi me njëherë djem, me numra, me nejsen. Hajtë se mësona. Rethi erdhë. Okej, okay, I'm bush. I'm bush. Bushi, bushi, bush. Ton lojnë s'ku mbo kemp, tash po boj. Kaja në onë. Uhu, dhe i sa vje rethi. Ka ko, mëre. Hajtë me ne të qky guri, ma mirë. I'm good. I'm fresh. Mare bere tesh. Dhe tërë bë tërë dhe. Zdip ti, zdip ti. Hajtë një, ku jeni? Ku jeni? Gafi është në PUBG Mobile këtu. Gafi është një. I dyti, treti është një zonë, sepse është Gafi. Një ishi, dyti, treti. Ta një vje, katërshi, pesi, gjoshi. Më se aroni që të sem. Erdi rethi. Erdi rethi. Për mas do më thonë, skena. Rethi, edhe 2 minuta. Vjen tjetëri. Këqyri pak me të tiksune, mësone i kush që këne mësë përna del në i farë. Ta është gjema qëtu x4 që i nga vynët. Qëta janë të bo kamp, kamp, 1.000.000%. U, rethi. Munë me pasë edhe që kënej. Shka s'ka. Shumë ledinë e madhe është djemë, ku shumë apsire madhe. S'ki as ku mu më shef, në për këta lisa të veqel, hiq sen të leqet su më bëjsh. Koko, qëfar shprastina, o zotë, me po më janis me më gjutë, ne kush e hongra. Edhe level 1 pancir. Ba, pancir, kom. Dropi. Ja me tash zvi në dropi. Të më tëllë ne kush që kënejt jem, koko. Qatë jem WC. Te lisi, ka lisi me hi në redh, veç të presi edhe pak mos po sho nëj far kikiriki kikirik, lip lipi uri me vitin e ri. Okej, okay. 10 sekunda po jë rethi edhe 4 veta jena 3 killsave që i kom, gg. Masit. Që ajo tut, i tut në mas shumë t'i, vallaj. Që t'je po thëmë mëson shpine i kush t'u prit, t'u bo kemp. Okej, okay, për mas so për kush. Shku t'i qaj lisi qëtu. Shumë bre ka njerë FPS drop po ka nuk pëtip se. Opa, me kërë është dikush të naltë. Shola s'po më delë pisë naltit. Se më saka tonë. Koko, rethi, veç po shko. Oh! Veç po shko në të ikë. Të që a veceja mërë të më konë nekush. Tjetër s'po t'i vëllë. Mirë është më njësë ka dalë une.
Opa, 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 opa. Shkum ja marr helmet treshin. Ndroja helmetën më shpejt. Oh, ja pas na prish. Edhe ato vestin edhe krejt. E pas na rocket shot njerë. Edhe 50 sekunda kena kohë. Edhe 3 persone janë gjallë veç. Qëtu e kom venin e mirë. Paka shumë. Në tin po thom paka shumë. Spo rogën be burata në mërzveti bile. Që edhe dy veta jena veç. Fakt, edhe dy kundërshtari kom. Munis kapa kapa karelli qështu. Tonna e ma po burë. Opa, qër me kërë. Shku të qaj lisi që aty. Pse të qky qëtu? A jam rreth? Po, qëtu kokna, dhe tha ma keq jam. Të dhe kom kao na majtë. Ku o brenon qaj me kerë. Hajt po shkoj qa një të poshtë ka rethi. Veq edhe një minut ko kena. Po mytën në mërzeti qa ta dytë. Ta një une me myta tjetërin. E ma lehtësu pak, ma si loja para din. Opa, op, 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 oj ara nalje pak dorën që te shpia koka që aty. Që ko të shpia ma mormenja të veceja që o shtu gjujt e roka njerë. What? Oh no, dikush tjetër o të më gjujt. O zot. Mos. No, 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 bravo, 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 veç pak. Rethi është të ardhë. Qëra benon ku po bon kemp muti? Ta pja një painkiller. Hade ma shpet, ma shpet, ma shpet, ma shpet. Mos, o burë, mos, veç edhe pak, te që kjë guri veç dvi. Bra, veç pak. Se spesho më unë e ku, dy veta janë të më gjithë, ka që ajo ona. Oh my god, të dytë janë të në përshpia, ej. Vav. Shumë keqëm. Shumë keqëm. Qeku është taj?
Nëmu që ato te shpijet aty me myt. Qeku. Bravo. Qeku ai tjetri. GG! Winner, winner, chicken dinner! 6 killsa. Une, do me thonë, i vetmuar në mapën Erangel në PUBG Mobile. Tell me who is the best. Hashtag ProGafi. Qo se do një halo video PUBG Mobile me ekip, squad, duo, trio. Qështë keni qef me kostuma, qmostuma, boni 2000 like-a që të video, videoja tjetër vjen me njëherë PUBG Mobile, a mos haroni, jo ha zemrën. Shqimi një video në rolës, puq puq.